4, 3, 2, 1. Passo. Komitetit si ka nuk nesër. Nuk flasim për të gjëra. Okej, okay, po. Minuta 59 po shkon dhe 0-0. Me që ishte minuta 59 dhe do vi minuta 60, Greg Rama është tani në lidhje të drejtë për drejtë me Top Albania Radion. Po flasim për të birin e kryeministrit, se ndryshe mund të ketë njerëz që jo domosdoshmërisht duhet ta dinë që Greg Rama është djali i kryeministrit, që do ta themi këtë moment, këtë element. Mirëmbrëma Greg. Mirë, faleminderit që të kalojmë për te kornizave protokollare dhe përshëndetje dhe kështu. Okej, okay, si po shkon ndeshja, sepse din gjithë tani më që ti je tifoz i Tiranës apo jo? Pse je tifoz i Tiranës mbi të gjitha? Ose i Tiranës, më mirë se unë jam i Tiranës vetë. Atëherë, unë jam tifoz i Tiranës, ndeshja po më duket një ndeshje normale, por duke qenë se mungojnë tifozët, atmosfera është shumë e vakët edhe e lodhur. Po gjithsesi, ndeshja është mirë duket. O Greg, mendon ti për shembull që kësaj ndeshje, se edhe ne me këtë sy po e shikonim, ja japin lezetin vetëm tifozët dhe pa tifozë kjo është një stërvitje, nuk është as ndeshje? Tani nuk e them dot që është stërvitje, por kuptohet që pa tifozë është komplet tjetër gjë. Ose në basë ne nuk kemi mësuar të shkojmë ndeshje të shuhe dhe nuk e di. Tani gjithë ndeshjet bëhen pa tifoz. Jo, gjithë ndeshjet tani bëhen pa tifoz, por ka një lloj grinte. Oh, përplasën do kok, ja ndodhem në sit. Ndodhem ne, përplasëm ne, përplasën dhe ata në fushë. Bafa? Po, Vangjeli. Për të mbetur se bankës është nga koqja. Për të mbetur tek Greg Rama, si mundet t'ja bëje atë gjë xhaxhait tënd, ai drejtor i përgjithshëm të Partizanit, ti vazhdon del edhe publikisht që je me Tiranën. Kush është xhaxhai? Kredi që do dal publikisht dhe me që më dha mundësia të shpjegoj arsyet pse unë jam në Tiranë. Nëse keni durim të më dëgjoni pak, unë do ju a them edhe janë tre arsye. E para se Tirana është përsekutuar 50 vjet nga Ministria e Mbrojtjes dhe nga Ministria e Brendshme. 1, edhe më kryesorja. 2. Njëra kishte Partizanin, tjetra Dinamën, kurse Tirana ka pas vetëm çunat e vet. Bravo. Edhe punëtorët. Edhe punëtorët. Identitet nuk është ideologji, dhe me që xhaja im ka zgjedhë ideologjinë, unë duhet mbaj identitetin, se baba është jashtë lojë në këtë mes, me që Dinamën e mori lumi. E treta është nga që jam në Tiranën, se më pëlqejnë shumë letarët e huaj të veshur me panelën bardhë blu. Pra, le të themi që lidhja me Tiranën është historike, logjike dhe estetike. E kupton. Po ta vini re Denis dha nga një arsye për secilin nga ne, për ne të tre. Tani mendjet spekulative edhe të poshtra do thoni, ore, mos e kanë ndar këtë punë, për shembull, djali kryeministrit bëhet me Tiranën që të marrin vota. Ha? Mos i shikoni këtë si një konflikt brenda familjes, për shembull. Mhm. Se gjaja i merët në aspektin sportiv, kurse për mua Tirana është mbi sportin, edhe nuk ka bëj fare në votat. Duke qënë se unë kam qënë edhe një letar i Tiranës, dikur pjesë unë kam bëjt basketbol për Tiranën, kam bëjt futbol. Mm-hmm. Dhe nuk ka bëj fare në votat apo me politikën, shu që... Pra, edhe kjo loj teze thoni juve, qovë dhe spekulative, bje. Okay. Sezonin e kaluar, jo, në fakt Denis dhe Glend qarkullonin shpesh fotot të Greg Ramës në shoqërinë e futbollistëve të Tiranës, kryesisht me Ngon, i cili është larguar këtë sezon. A ke folur më me Ngon, si ishte marrëdhënia me të në fakt? Jo, kemi komunikuar tek-tuk, marrëdhënia shumë e mirë, djalë shumë e mirë. Edhe kaq. Shiko, këto marrëdhëniet që ka Gregu me Olsi Ramën, që është xhaxhaj, në rastin konkret, janë shumë të para në familjet shqiptare, janë që nga koha e më përparshme. Në fakt, fëmijët në përgjithësi bëhen tifoz me skuadrën që është e babait. Dhe po në të shumtën e rasteve, sepse ai drejton kur janë të vegjël, ai drejton, i merr me vete kur luan skuadra të tjera zemrës. Ka qenë një simbolikë e idhullit. Dhe për mua nuk është çudi që ai është kundër xhaxhait, po më duket pak e çuditshme se si është kundër babait. Kjo është pak e çuditshme, domethënë. Jo, sikur të mundi. Babi në këtë mes është jashtë lojë, domethënë. Jashtë lojë. Dinamon e ka marrë lumin me kohë.
Se ta gjë do ndodhi edhe me Partizanin. Unë grek që flasim si çuna Tirana kur i thon pse e drama është me Dinamon? Tani ka qenë me Dinamon, se ka luajt për Dinamon. Po, do të thënë me fjalë që ta marrim motamo është dhe tifoz me Dinamon si emocion, po themi se tani un ai është me Juve, çana, po nejse. Bilet ai është me Benamete. Kurse tash është jashtë loje me këtë histori, okay. Edhe si ta them un, shiko, unë gëzojmë gjithmonë kërë e shofë Tiranën, që rezultati djeni fundit, kërëse Tirana është gjithmonë e parja, po. Dhe edhe kërë fitonë Partizani, Tirana nuk unë betë. Nduke se do bëjë gol Tirana dhe se të po shofë një rast. E të gjuat, edhe kërë fitonë Partizani, Tirana nuk unë betë. Mbajkte, mbajkte si di. I gol Tirana. Mbajkte si di. Jo, s'ka gol, nuk ka gol. Dhe sa kërë fitonë Tirana, kam taksiratin në gushëve gjajën. Pasaj kam knajtim që të ofesoj me gjithësim për vetë babi. Si e ngushëllën. Po pra si janë të nga cmimet, jene. Tërgo pak si janë të nga cmimet. Si mund ta ngushëlloja? Për shembull, kjo ajo ndeshja 5-1, për shembull. Çfarë mesazhi i ke çuar? Mao burth, si i them, mao. Që aty edhe bëre një postim ti. Nuk mendoj sa ti kishte ne bën për mesazh apo ngushëllim. Aha. 5-1. Nuk jam pak, ë? Jo, jo. Edhe isha dhe ndeshje e bukur, po na thojnë nga cmim shumë që na, domethënë na zgjat. Ose mesazhi më i bukur që i ke çuar në herën e fantazisë. Gjaje mause, do boheni për shembull. Si keni batut nga këto, si, kështu që e përdor zakonisht. Ajt se mund të boheni një jetë, për shembull. Tani fjalë për fjalë nuk e mbaj mend të çaj kam thon, po i kam thon. Jo, ke një simbolik. Po pra, okay, suksesi në jetë, suksesi herën tjetër, ja një simbolik. Suksesi herën tjetër. Po, okay. Kam vetë për të thënë aty, nuk ka për të thënë më asgjë. Është vërtet është. Si po, ajo 5 minuta. Ke një tifoz që shef çdo ndeshje apo përgjithsi vetëm to kryesoret? Domethënë je fanatik i Tiranës apo? Nuk jam. Shikoj, un jam tifoz me Tiranën, por nuk e ndjek dot në çdo ndeshje, është vërtet. Po ndeshjet si kjo e Topnia nuk mund t'i lë pa i ndjekur. Patjetër. Si janë raportet e tua me fanatiksat? Le të them që shoqëria ime në përgjithësi janë Tironca, po nuk janë fanatiksa. Nuk njohë me një fanatik, ka të ndrejten, personalisht, ta njohë shumë nga lartë, po kuptohet mardhënje shumë njëra dhe jenë në të bëndë, dhe ta në të ardhë. Ne kuptohet. Dhe pra, okej, e di pse pyes, sepse shpesh ka padur korre të tipit ik, që deduksionin ishte me kryeministrin të krijon problem kjo gjë. Tamam, Rama ik. Jo, më jo se s'kam kompleksi ta them Rama ik tamam, por ka qenë ik faktikisht, nuk ka qenë Rama ik, po të krijon kështu bezdike gjë ose një lloj diskomforti? Duke qenë që një tifoz i Tiranës flet kështu për ndjeshmërinë tënde, pra që je po tifoz i Tiranës dhe ndërkohë jo, pyetja jote është shumë e drejtë, shumë e saktë, por si ta them, nuk është më bjer mirë të dëgjoj një stufë apo një kor me njerëz që i thon i drejtohen punë tim i kritik. Por duke qenë se unë nuk merrem shumë me pjesën politike dhe jam le të themi është njerëzore ndërkohë se përjetoj dot. Është njerëzore mbi gjitha, ndërkohë është njerëzore, pavarësisht se bëhet fjalë për koncept ose aspekt politik, po mbi gjitha këtu bëhet fjalë për emocion njerëzor. Është babai. Janë motivet e atyre që duhet të i dëgjoj, të përpiqem të kuptoj që qartë, perfekt. Me siguri dha ata kanë motive që nuk është se e thon kot, pjesë nuk i pëlqen ai si fytyrë dhe po mik se nuk do të shohim dikë tjetër domun. Ke arritur të japësh përgjigje çfarë motivi kanë këta që thon Rama ik për shembull? Meqë mendon që ke arritur të shkosh deri në pikën që ore këta që thon. Këto që thon e kanë një motiv, ke mundur të justifikosh ata apo thjesht është një motiv emocional i përdorur dhe politikisht, nëse mund ta themi kështu? Nuk i kam dhe në një ta analizoj me detaje. Por, shikon se jetën në demokraci e dhe vetë. Kjo është më kryesore. Jetën edhe shokve, jetën edhe vetë deshët demokraci. Ja, pra. Imagino që demokraci është, sa që
Si Dorela që ka munguar është tifozja e flakë të Partizanit, ndërkohë që unë dhe Glendi jemi çuna Tirana dhe jena me Tiranën. Unë jam shumë kurioze ta di, jotja ishte ideja Greg që të shkoje sezonin e kaluar në stadium me shallin e Tiranës që të deklarohesh e hapur që ishe me Tiranën? Pa diskutim që po. Ai shumë eksklusivisht ideja ime, do jam shumë krenar për atë që kam bërë. O Greg, e folsi çun Tirana një herë. Shumë faleminderit që ta bëjmë kështu si popullor të fare, si çun e lagjet u ngër fara këtë cevi pallatit. Greg Orrofshi herë, ke qenë tamam fare, fix fare. U kënaqem shumë që bëm këtë muhabet. Si kena folën, ta vëzë gjelajë. Shumë simpatike dhe shpresoj të rigjoj me të rapë. Po pa tjetër, e gjithë kresia ishte jona, shumë faleminderit që hargjove kohë nga ndeshja u shkëpute prej saj për të folë me Top Albania Radion, tani kalëm të terma zyrtarë. Më të të i fari që hargjove kohë, më të të i fari atë lopë. Okej, kresia gjithmonë qofse mund të ndajmë reciprokisht, edhe për her tjetër mund të kemi komente, ngjarje, zhvillime tjera, kënaqësi që do të kemi nëse ti do dëshirosh të jesh prapë në paso. Minuta e Glend ma kujto pak se Greg minuta 70 vazhdon 0-0. Greg për minuta që kanë mbetur fundit. Net... Sa mendon që do jetë rezultati final? Si do dali? Nuk e them dot rezultatin final, nuk e kam ide. Po, rëndësishme është mos humbi Tiranë. Kurse ju thash edhe po humbi, edhe po fitoi Partizani, Tirana nuk humbet. Është një ditë fort. Le ta mbyllim me Greg Ramën me këtë batutë që edhe nëse fiton Partizani, Tirana nuk humb, se m'pëlqeka kjo batuta, si kisha menduar si herë në fakt, edhe do e kem parasysh. Greg, gjithë mirat e fundjavë të bukur. Pas pak do jemi sërish me të tjerë të ftuar miq dashamirës e njerëz që ndjekin jo vetëm sportin, por përtej ti. Fillimisht më pëlqen shumë kjo ideja që po ndjekim minut pas minute ndeshjen, është minuta y çfarë rasti Tirana nam. Okej. Dhen mund të edhe na thoshte gjë nga ndeshja apo u tove u futet jo, në ndeshjes. U dha edhe një tjetër karton për një futbollist Tiranës, kështu që arbitri duket se për kë po anon në këtë fazë të ndeshjes. O zot, kemi ndonjë shkëputje tani që të dy kartona për Tiranën, 0 për Partizanin. U ndeshkua edhe Najdovski, por okay. Kam përshtypjen që është një ndeshje në cilën Partizani është tërhequr pak në këto momente, vetëm po mbrohet, ndërkohë që Tirana po sulmon pak më shumë. Deri tani DJ Sardi i ka dalë fjala sepse tha se do ket gol. Fare kjo ndeshje. Do shohim çfarë do ndodh deri në fund. Pjesa parë mbaroi 0-0, po mbaron dhe e dyta duke 0-0, duket se gjeti ai, por gjithsesi un kam besim që një gol do ket. Dhe Bardhi golin pra. Duket se do mendosh që trajneri Tete para ndeshjes tha që ne duhet i japim një futboll të bukur tifozëve, ti qetësojmë nga Covidi, ti nuk besoj që po na jep një futboll të bukur ndeshja apo jo. Jemi sido. Vetëm edhe Lëndina Lotëve ta japin. Vetëm pak minuta nga përfundimi i ndeshjes, pak më shumë se sa nga përfundimi i emisionit ton paso dhe pak fare më shumë se sa emisioni merre me lëng një super show në Top Albania Radio që mos ta humbi sepse më njërën pas ndeshjes. Që ta merrni me lëng. Pas lajmeve mere me lëng e kur e kam dëgju un për vete ngela lash punën tash gjithë po 3 2 1 paso